Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetit të dashur ndjekës muzikdashës të Radios Ngjallja dhe të gjithë ju admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësuam droparin e Odës së 8 nga zbritësoret e lartësimit të kryqit e Bekoni Djema në tingull tërthor të katërtit. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le ta dëgjojmë edhe një herë këtë himn. E Bekoni Djema, si trinia nga numri, atin qelor të vetmin sot. Himnoni fjallën që mbi dhe në zbriti, dhe për i vesës jarin në furave, dhe lartësoni shpirtin e të rëshejtë, që u dhuroi që të gjithëve jetën. Në misionin e sotëm, do të mësojmë troparin e Odës së 9 ka zbritësoret e lartësimit të kryqit, O Hyjlindëse Parajs Mistike Je, kompozuar në tingull tërthor të katërtit. Si pas traditës, në vitin 326, nëna e moshuar e Konstantinit të Madh, Shën Elena, shkoi në tokën e shenjtë për të nxjerrë në dritë vendet e ndryshme ku jetoi dhe mësoi Isu Krishti. Në Jerusalem, ajo kreu gërmime të mëdha për të gjetur vendet e kryqëzimit dhe të ngjalljes në kodrën e Golgothas. Shën Elena nisi gërmimet për gjetjen e kryqit të shenjtë në një vend ku rritej një bim aromatike, Borziloku yni njohur. Si pas gërmimeve të mundimshme, u gjetën tre kryqe, ajo e Zotit dhe dy të kusarve. Historianët kishtar, Filostorios dhe Nikiforos thonë se kryqi Zotit u gjetë pas një mrekullie, kur u vendos mbi një grua të vdekur dhe ajo u ngjall. Në këtë vend, ndodhej tempulli i Afroditës, i cili ishte ngritur në vitin 135 nga perandori romak Adriani pas shkatërimit të dytë të Jerusalemit. Shën Elena, pasi urdhëroi që ta shemnin, ndërtoi në vend të saj kishën e ngjalljes Përreth, e cila është ende një nga monumentet më të rëndësishme të krishterimit. Kryqi i Zotit ju dorëzua patriarkut të Jerusalemit Makarios, i cili e vendosi lartë në kishën e ngjalljes më 14 shtator të vitit 335. Kjo ditë njihet si lartësimi i pari kryqit. Ndërsa përsa i përket lartësimit të dytë kryqit të shenjtë, i cili lidhet me luftrat bizantino-persiane, konkretisht në vitet 602 deri në vitin 628, kur në vitin 614 persianët pushtuan Palestinën dhe pasi plaçkitën dhe shkatëruan pelegrinazhet e shenjtët krishterimit, morën me vete si plaçkë kryqin e shenjtë. Persianët e konsideruan kryqin magjik, për shkak të disa mrekullive që ndodhen dhe ju falen atij. Perandori Heraklius, pas fitores së tij përfundimtareve kundër persëve në vitin 628, mori simbolin e shenjtë të krishterimit dhe vendosi atë fillimisht në Konstantinopoj më 14 shtator të vitit 629 si shenjë e triumfit të tij dhe më pas në Jerusalem. Lartësimi i kryqit të shenjtë kremtohet me shkëlqim të veçantë çdo vit më 14 shtator. Në kisha ndër të tjera këndohet për lëshorja një orë o Zot shpëtoj popullin tënd dhe besimtarve u shpërndajnë dek Borziloku, zakon kishtar që bëron nga tradita se kjo bim aromatike ishte rritur në vendin ku gjetë kryqi i shenjtë. Kisha ka caktuar në këtë ditë kreshmë të rept. Shaj,
Himni sotëm i përket llojit himnografik të zbritësoreve. Zbritësoret janë në himnet e kishës krishterë ortodokse, që psalen gjatë shërbesës mëngjesores. Përjardhja e tyre vjen nga fakti se në kote vjetra psaltët zbrisnin nga fronet e tyre dhe këndonin këto himne në mes të kishës. Kjo traditë e vjetër, pra këndimi zbritësoreve në mesën tempullit, sot është shtukur. Zbritësore janë irmoset e kanoneve të festave zotërore dhe hyllincore. Nëse psalet i gjithë kanoni, atëherë në fund të çdo ode, psalet sërish irmosi si zbritësore. Nëse nuk psalet i gjithë kanoni, atëherë zbritësoret psalen të gjitha së bashku, pasi të lexohet sinaksari. Nëse nuk kemi kanon të një shërbese kremtuese, atëherë mund të hiqen të gjitha odat përveç dy të fundit. Oda e 8, e cila këndohet pas sinaksarit, dhe oda e 9, e cila psalet pas madhërimeve të hyllinces. Zbritësoret ndahen në dy lloje përsa i përket melodisë. Zbritësoret e shpejta, të quajtura hirmologjike të shpejta, dhe zbritësoret e ngadalta ose ato që njihen si hirmologjike të ngadalta. Të gjitha zbritësorit janë përfshirë në një libër të veçantë me shkrim muzikor bizantin, i quajtur irmologjo, që në traditën e sotme muzikore ne përdorim pikërisht zbritësoret e ngadalta të Petro Peloponezit dhe ato të shpejta nga studentit i Petro i Bizantit, të cilat më vonë u përpunuan nga Joan Protopsalti. Për para se të mësojmë himnin që kemi përgatitur për sot, le të lexojmë tekstin e tij. O hyllindëse, parajsë mistike je, se palërim lulëzove Zotin Krisht, që mbolli përmi dhe jetë prurës i kryq, që i falemi me bes. Se ky po lartësohet dhe me anën e tij ty të madhështojmë sot. Le ta dëgjojmë edhe një herë tekstin e himnit që kemi përzgjedhur për sot. O hyllindëse, parajsë mistike je, se palërim lulëzove Zotin Krisht, që mbolli përmi dhe jetë prurës i kryq, që i falemi me bes. Se ky po lartësohet dhe me anën e ti, ty të madhështojmë sot. Për para se të mësojmë pjesën e sot me muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh nuk do të thotë të thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore që ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike dhe ne thjesht mësojmë të psalim Zotit nëpërmjet dëgjimit, do të duhet jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kërkesave kryesore gjatë këndimit. Së pari, të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trup pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë saktë dhe pastër tekstin poetik dhe njëkohësisht të kemi një diksion të pastër dhe të qartë të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejtë, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht himnet tona kanë një karakter të dyfisht, siç është ajo ndjenja shpirtërore e gëzim hitërimit. Dhe së fundmi, nevojitet interpretimi me ndjenjë i himneve, duke përjetuar mesazhet e mëdha teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Le të dëgjojmë himnin që kemi përzgjedhur për sot, i cili është i kompozuar në tingull tërthor të katërtit, në fillim me bazë ga dhe pastaj përfundon me bazë ni. O lindë se parajsë mistike je, se palërim lullëzove Zotin Krisht, që mbolli përmi dhe jetë prurës i kryq, që i falemi me besë, se ky po lartësohet dhe me anën e tij.
ty të madhështoj më sot. Le ta dëgjojmë edhe njëherë të plot roparin që kemi përzgjedhur për sot. Oj, lindëse parajsë mistike je, se pallërim lullës o bezotin krisht, që mbolli për mi dhe jetë prunës in kryq, që i falemi me besë, se ky po lartësohet dhe me anën e ti, ty të madhështoj më sot. Për ta përfetsuar më mirë himnin që kemi përzgjedhur për sot, le të fillojmë ta mësojmë atë frazë pas fraze. Prandaj, le të nisim me një fjali muzikore e cila fillon dhe thot: O hylindëse parajsë mistike je. O hylindëse parajsë mistike je. Le ta dëgjojmë me vëmendje të gjithë fjalin muzikore edhe një herë. O hylindëse parajsë mistike je. Më pas kemi përsëri një fjali muzikore: Se palërim lullëzove Zotin Krisht. Se palërim lullëzove Zotin Krisht. Le ta dëgjojmë përsëri këtë fjali muzikore. Se palërim lullëzove Zotin Krisht. Përsëri do të vazhdojmë me një fjali muzikore e cila na thotë që mbolli përmbi dhe jetë prurësin kryq. Që mbolli përmbi dhe jetë prurësin kryq. Le ta dëgjojmë me vëmendje këtë fjali muzikore. Që mbolli përmbi dhe jetë prurësin kryq. Dhe më pas mbyllet mendimi muzikor dhe poetik: Që i falemi me besë. Që i falemi me besë. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë muzikore. Që i falemi me besë. Fraza që do të pasoj: Se ky po lartësohet. Se ky po lartësohet. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë. Se ky po lartësohet. Dhe më pas kemi frazën tjetër: Dhe me anën e ti. Dhe me anën e ti. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Dhe me anën e ti. Dhe në fund kemi frazën përmbyllëse të himnit: Ty të madhështoj më sot. Ty të madhështoj më sot. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë përmbyllëse. Ty të madhështoj më sot. Për ta përvetësuar më mirë këtë him, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. O lindëse parajsë mistike je, se pallërim lullës o bezotin krisht, që mbolli përmi dhe jetë prunës in kryq, që i falemi me besë, se ky po lartësohet dhe me anën e ti, ty të madhështoj më sot. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju, dëgjues, muzikë dashës të Radios Ngjallja. Shpresoj ta keni mësuar sa të pak, edhe pse brenda këtij intervali të shkurtër kohor. Nëse dëshironi ta përvetësoni edhe më mirë këtë himn, ose himnet e më parshme, mund të na ndiqni në kanalin e YouTube tek profili i Radio Ngjallja dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton Të mësojmë ti psalim Zotit. Ky pra ishte dhe emisioni për sot. Miru të gjofshim në emisionet e ardhshme.
dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.